Zyrat e informacionit turistik në Thedh, Velipoj dhe Bashkinë Shkodër nuk kanë vetëm funksion të japin informacion, por edhe të promovojnë zonat e ndryshme të tjera të territorit të Bashkisë Shkodër. Kështu shpreh drejtori i Drejtorisë së Turizmit në këtë institucion, Gentian Mema, i cili vlerëson rolin këtyre zyrave që kur janë hapur në të tre vendet. Zyrat e informacionit turistik janë zyra që janë ngritur në me atë konceptin e ofrimit të shërbimit ndaj vizitorëve, shërbimin e informacionit, po jo vetëm, ato zyra kanë edhe si funksion, po thona, që shoqëron shërbimin e informacionit edhe promocionin për zonat të tjera që ka territori Bashkisë Shkodër. Pra, këto jo vetëm ofrojnë informacionin, po ofrojnë edhe promocion për këto zona për të treguar se çfarë mund të bëhet në territoret e tjera të Bashkisë Shkodër. Me mashton se në të trija zyret ka pasur më shumë se 3.000 vizitor gjatë sezonit turistik. Në këtë trija zyret informacioni ka pasur gjatë sezonit turistik më shumë se 3.000 vizitor. Një funksionit tjilë vazhdo në të kryet nga zyret informacioni turistik në qytetin e Shkodrës, edhe sot që flasim, për në 6 ditë e javës, zyra që ndërën e hapur dhe në punë si ta në ofrojnë informacion për turistët në Shkodër. Si pas memes, tre zyret e informacionit turistik janë në shërbim jo vetëm të turistëve të huaj, por dhe qytetarëve shqiptarë për çdo informacion që ato kërkojnë të dinë.